E trisht ndahet nga jeta një nga balerinat e para shqiptare. Është ndar nga jeta në moshën 69 vjeç njëra nga balerinat e para shqiptare të baletit të Kosovës, Esma Mulla. Lajmi është konfirmuar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në Kosovë me anë të një postimit publikuar në Facebook. MKRS mëtej thekson se populli shqiptar ka humbur një artiste të madhe që kontribuoi shumë në art dhe kultur. Me pikëllim të thellë, morën vesh lajmin se u nda nga jeta Esma Mulla, një prej balerinave të gjeneratës së parë të Kosovës. Mulla ka qenë pjesë e baletit në Kosovë qysh prej themelimit, ndërsa me performancat e saj ka shënuar kthesje etike jo vetëm për baletin, por për vrullin teatror dhe rritjen e vlerave kulturore në Kosovë. Ka qenë e njohur për një mori rolesh dhe shfaqesh si legjenda mbi nga dhënjimin, Vallja pranverore, Bolero dhe Strausina e të tjerë. Sot humbëm një person me vlera të shumta që kontribuoi pareshtur për artin e vallëzimit dhe teatrit në veçanti, por edhe për kulturën e vendit tonë në përgjithësi. Ngushëllim me familjes së Esma Mullës, miqve dhe komunitetit artistik, njofton Ministria Kulturës së Kosovës. E lindur në 22/9/1952 në Pej, Esma Mulla ishte një nga artistet e Dukagjinit që ka dëshmuar jetën skenike në dërrasat e teatrit.